Ja, ku jemi tani dhe e di un ti kalin e motit, po. Motin kam se. Sot besoj të gjithë e kanë dhënë edhe freskën. Gjithë kanë bërë gjumin më rehat se sa ditët e kaluara. Nuk kanë keqsa, nuk kanë keqsa. Dukshëm. U bën 2 net që flim rehat. Po, po, e vërtet është. Sa do të zgjasish çështja? Po edhe sonte po. Edhe sonte? Edhe sonte po. Presim rritje të temperaturave në fakt. Megjithatë detajet e fundjavës ne japim në prezantimin tonë të tretë që ndrojmë tek dita e sotme, nuk ka patur ndryshime në vlerat termike të mëngjesit ose të natës, pra në vlerë minimale 24 orëshe, pasi ruhet një minimum prej 13 gradësh në zonat e thellamalore, ndërkohë në zonat e ulëta dhe ato bregdetare, termometri mëngjesit luhatet në vlerët nga 18 në brendësi të territorit deri në 21 gradë Celsius në vijën bregdetare. Do të kemi kthjellimin gjatë pjesës së parë të ditës, kryesisht në vijën bregdetare dhe në zonën e ulët. Brendësira kalimtare do të ketë në zonat malore, nga mezdita dhe në vijim. Brendësira do të bëhen më të dukshme jo vetëm në zonat malore, por edhe në zonën e ulët. Megjithatë, mundësia për reshje është thuajse zero sot edhe për zonën malore. Bregdeti vijon kryesisht i kthjellët dhe në pjesën e dytë të ditës. Duhet theksuar që gjatë mezditës dhe 2-3 orë pas mezditës është një interval 2-3 orësh i cili forcon parametrin e erës, gjatë kësaj kohë era do të jetë disi problematike dhe në territor, por kryesisht në vijën bregdetare, ndërkohë maksimumet shënojnë një rënje të lehtë në zonat malore, një rënje të lehtë në vijën bregdetare, por nuk ndryshojnë temperaturat maksimale në brendësi të territorit, ku ruhet një maksimum prej 36 gradë Celsius, kryesisht në qarkun e Beratit, por edhe Elbasani nuk mbetet më pas, pra sërish Berati dhe Elbasani pritet të shënojnë maksimumin në rang territori prej 36 gradë Celsius. Sikundër e tham, maksimumi zbret për zonat malore në 29-30 gradë Celsius, kjo kryesisht në zonat malore veri-lindore, ndërsa në vijën bregdetare termometri i mezditës së sotme do të jetë rreth 32 apo 33 gradë Celsius. Kthjellimi pjesë e parë e ditës shtojnë vranësirat në mezditë dhe pas dite, por mundësia për reshje është thuajse zero. Vetëm do një zonë kreti izoluar me reshje krete fatshkurtra dhe mësë shumëti në zonat jug lindore. Ky është informacioni i motit për ditën e premte. Për ditën e premte, kështu që të shohim se çfarë na pret në fundjavë pastaj pak më vonë, por edhe në rajon aty është shohim. Po patjetër, patjetër, pas 30 minutash. Kota të temperaturave. Faleminderit tani. Faleminderit tani. Tani do shohim pak trafikun.